Thotë Allahu Gjeleshanu, ti do të falesh në xhamin e Kubas, e cila është ndërtu në bazë të sinceritetit. Pse? Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Aty ka burra të cilët duan, dëshirojnë të pastrohen shumë. Shumë të pastrohen. E Allahu i don të pastërtit ata që shumë pastrohen. E transmetohet se ka kja jetë ku koranor ka kuptime të ndryshme. Transmetohet se flitet të edhe për aspektin e pastërtis fizike, por edhe për aspektin e pastërtis kuptimore, kështu, morale, apo shpirtrore. Për aspektin e pastërtis fizike, thot ata, jenë pastru, istinxha, të haret, kanë marë, të haret e kuptojnë. Elhamdullat që në kanë ngellë një fjallë, dhe më thonë që është e islame, o, termë islam, ama që këtë tjetërën nuk e dim, ka dhe një tjetër e ka emrin istinxha, anë istibra, nuk i dim. A këto duhet të mësëm, duhet të dim, istinxha do të thote taharet, ne që i thona. A istibra do të thote të mundohesh të pastrohesh nga urina pas kryerjes së nevojës së vogël. Kësa i thonë istibra. Pra janë terme të fikut, terme islame. Pra thot, aty ka njerës të cilet pastrohen, marën të hret. Ka një spjegim, është edhe me gurës, edhe me ujë. Të dhja ti përdore. Ashtë jenë të kujdesshëm të jenë të pastër, edhe nga aspekti fizik. E Allahu i don ata që shumë pastrohen. Pra në kohën e sodit, kjo si adaptohet, si përshtatet, do më thanë e përdorin edhe letrën, e cila është special për istinxha, të themi, apo për tahret, edhe letrën e përdorin, po e përdorin edhe ujin, të dhja ti përdorin. Kjo është do më thanë ma e dashur të Allahu Gjeleshanu. Ma e dashur. Po anormal, ato nuk kanë pas letra special të përdorin një gjatë të tilë, po edhe kanë qenë, do më thënë, kushte të jashtëzakonshme, shkëtir, normal kanë pas mundësi me të përdorin edhe gurin. Ha? E kjo nuk do të thotë ne tash të përdorët edhe guri pa tjetër. E kini parasysh, e përdorën kushte të jashtëzakonshme. Qëllimi është aty, sa ata kanë qenë, në thonë, të kujdesshëm që të pastrohen shumë. Këto është ajo me rëndësi. Që do të thotë, edhe nëse përdorën ndonjë, bje fjala, diçka që është e pastruese, tjetër, përfshihet edhe ajo aty. Përdorën për shembull sapun, apo përdorën diçka tjetër, ajo është më thonë e pranushme, edhe hinë në ato të cilat Allahu Gjeleshanu i donë të pastër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shef në islami. Islami është jetë, sistem jetë. Ska asë një fe që i spjegon gjërat kështon. Para me ndo, islami të mëson edhe në falë një shprejhje, edhe në WC se si duhet sillesh. Para me ndonjë. Edhe zbret edhe ajet kuranor, mendoj kuptimi ajetit. Edhe hadithe për Ameri sallallahu alaihi wasallam. Edhe prandaj për Ameri sallallahu alaihi wasallam në një rast u thot shokve, në thot edhe neve në fakt. Thot, innema ene
ke e baku. Unë jam si kur prindi, au ke më kalë. Unë jam si prindi i juaj. Prandaj, kur t'jeni në WC, të silëni kështu, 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 kështu. Pra një loj si kur prindi, kur e mësën fëmiju në vetë, një loj. Pra, Islami është sistem jetë. Përfshin çdo gjë. Se edhe kjo ka të bëjë me jetën. Edhe kjo, nëse nuk kryhet si duhet, do të thonë nuk ka rezulton negativisht në jetën e njerëzit, normal. Ha, ju e bërëm tash e dim se me të vërtet është do të thonë problem nëse nuk e i pastër njeriu, çka mund të ndodhë, ha? Tash më e kina më më të qartë. Aspekti tjetër është se këtu flitet edhe për pastërtin tjetër. Do të thonë, është i pastër, çdo herë kur bën gabim, bën teubet Allahu Zeshanu. Kërkon pendim, kërkon falje nga Allahu Zeshanu, që t'ja falë gabimet. Pra, e ndjen vetën e vetë se është gabimtar. Si thot hadithi për Peygamberit sallallahu alaihi wasallam, të gjithë bijtë e Ademit janë gabimtar. Edhe nëse dëgjon dikë duke thonë se unë nuk gaboj kurrëherë, dije se çështë fjalë kur e ka folë ajo është gabim më i madh. Vet që ajo fjalë tregon se ai gabimtar më i madh është. Po çka thot Peygamberi sallallahu alaihi wasallam, "Wa khairul khata'in at-tawwabun." Njerëzit më të mirë që gabojnë, kush janë? Ata që bëjnë teube. Pra e kupton se ka gabu, edhe i kthehet me lutje Allahu Zeshanu që ta falë Allahu fuqiplot. Po ashtu këtu përfshihet edhe pastërtia shpirtërore. Do thonë, çdo pastërti të mundohet njeriu ta pastron vetën e vet nga llomet, nga ndyrësirat e gjunaheve, të cilat janë të brendshme, zilia, kryenalësia, dashuria në vetën, dashurohet me vetën e vetë, këto janë të gjitha, të gjitha janë smundje të brendshme, të cilat nëse nuk shërohen, ato më të vërtet qesën, si i thonë të ne, lastar. Qesën lastar dhe bëhen kitë fera, atë lullen e cila duhet lullëzoje, nuk e lënë që të rritet. I këni pa, në të gjithë të dim, për shemëll, pëmët i, qka u bëjmë? I shorten. I presëm ato që janë dëmshme. Pse? Që të mare fuqi, pasta jo. Ti bëje frutat më të mëjra. Nëse i lom ato, atërë jo, nuk, i bën më të dopta, nuk jo në më thënë frutat të mirë, edhe ka pengesa. Pra e njëta është edhe me anën shpirtërore.